Haxhi Leshi ka qenë figurë politike shqiptare. Ai përfshihet në listën e përpiluar nga Instituti i Studimit të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit, që përmbledh pjesëmarrësit që kanë përgjegjësi direkte për krimet e Partisë Komuniste Shqiptare dhe të Ushtrisë Nacional Çlirimtare, duke qenë sipas ligjit nr. 41, antar të strukturave politike dhe ushtarake që kanë inspiruar, organizuar, urdhëruar, ekzekutuar ose ndihmuar forcat partizane në vepra kriminale. Në vitet 1940-41, Haxhi Leshi u internua nga Jugoslavët në Vranjë dhe Shkup. Në vitet 1941-42, qëndroi në Peshkopi e Matë. Në qershor të vitit 1942, është komandant një çete në Peshkopi, ndërsa në vitin 43 u bë antar i Partisë Komuniste të Shqipërisë. Në vitet 1943-44, ishte antar i shtabit të përgjithshëm, dhe në vitet 1946-1948, ministër pa portofol. Gjatë kohës që ishte në krye të Ministrisë së Punëve të Brendshme, gjatë viteve 44-46, nënshkroi autorizimin dhe dërgimin e mira kosovarëve të Shqipërisë së Mesme nga Tirana, Durrësi, Lushnja, Kavaja për t'ia dërguar organeve të UDB-s në Tiranë. Në vitet 1948-1949 ishte kryetari Komisionit të Kontrollit të Shtetit. Në vitet 49-53 shërbeu si drejtori drejtorisë së personelit në Ministrinë e Mbrojtjes. Në të gjitha legjislaturat, nga viti 46 deri në vitin 92, u zgjodh deputet. Në 1953-1982 ishte presidenti i presidiumit në Kuvendin Popullor. Nga viti 66 deri në vitin 91 u bë antar i Komitetit Qendror të Partisë së Punës. Në shkurt të vitit 91, antar i Këshillit Presidencial. Ai u burgos për genocid, vdiq në Tiranë në vitin 1998.